Ty do t'jap llogari Jo, mi, jo mi jepi publikut llogari ti. Po sharroja publik dhe kam qenë Jepi llogari publikut. Kujt publik more? Jepi llogari publikut, s'ke punë me më. Llogari do jap vetëm familjes time, ore, as ty as publikut. Jo, mi. Po. Po pse për ça bëj boti? Publiku e di shumë mirë se për ça kam dalë për darkë. Për ça ke dalë për darkë ti? Se më haj bukë. Të haj bukë. Po, më haj bukë. Pika, po. Ke gjithë, ke gjithë kuzhinën këtu mi tu hangër bukë ti. Nuk ishte. Nuk ishte. Nuk ishte, ë? Nuk ishte, jo. Po mbraf pika. Nuk ishte, po për to. I hongër këto gjona. Po se kështu jam mësuar si princeshë. Je mësuar si princeshë. Po për to gatuaj. Po motra, nuk ke ardhur për po, princeshë këtu ti. Ke ardhur si banore. Princeshë ik shkon në shtëpi tate, jo, hypi derës Vodafone. Dhe ne. Princesha, princeshë, Kelly, nuk ndryshon. Përdor çuna sa e dajnë një. Ta tregon Kelly, o Kelly. Jo mi më na tregon ti. Jo, calm down ti mi motër se ke hy, hyne, hyne lady in red, e kupton? Hyne lady in red, e kupton, po qetëso. A si kjo që po bën? Unë thjesht haj bukë valla për qejf tim. Opa, unë thjesht haj bukë për qejf tim. Ti thjesht ndryshon. Ndryshon orientimet e tua dashurore çdo 3 ditë. Tani ça faj kam unë i shkreti, nuk, nuk më lejohet mua ta, ta komentoj këtë gjë? Po, cilën gjë, cilën gjë. Nuk më lejohet mua ta komentoj veprimet e tua?